Shqiptarët janë më pesimistë se kur për gjendjen financiare të 12 muajve në vijim, madje pritshmërit janë më negative se në prill të 2020-s, kur vendi po vuan të pasojat e karantinë si rridhoje masave për kufizimin e pasojave të pandemisë së COVID-19. Kjo situatë vjen për shkak të rritje së qëmimeve të produkteve të shportës, karburanteve dhe energjisë elektrike, në një kohë që të ardhurat e tyre nuk porriten, duke e bërt pa mundur, për balimin e jetesis në këto kushte në të ardhmen. Në anketën e besimit konsumator për muajnë mars 2022 të publikuar nga Banka e Shqipëris, balanza e përgjigjeve ishte negative prej minus 12.99, niveli më negative registruar ndë njerë, që nga maj 2016, kur Banka e Shqipëris publikoi qetjet e sondashit. Kjo nivel është madje më negativ se maj 2020-ës, kur familjet pëndinin pasojat që dhane ekonomi COVID-19. Balansa negativja do të thot që rreth 13% më shumë të anketuar presin që situata financiare në familjet e tyre të përkesohet, sësa ata që presin të përmjërsohet. Të dhënat e anketime të regojnë se dheri në mars të 2020-ës, pritë shmërit e familjeve për të ardhme në tyre, për ishin pozitive. Por me rritjen e qmimeve, gjithë e më shumë familjarë filluan të ishin pesimist, dorsa përkesimi ishte më ndjeshëm në Mars, që përkon me shtrentimin e ndjeshëm të thuaj se gjithdo produkti, jo vetëm për të shmëritja negative. Konsumatorët rezultojnë që kanë parë përkesim të situatës familjarë dhe gjatë muajve të fundit, që nga të tori 2021 gjithë një më shumë familje deklarojnë se situata financiare është përkesuar në raport me ata që mendojnë se situata është më mirë. Që nga muajt e torë, konsumatorët pojndjen barën e shtuar në bugjetet e tyre, si pasoj e rritja së të shmimeve.